إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të nderuar besimtar, kjo është dita e gëzimit për ne. Kjo është dita e Bajramit, në të cilin gëzohen besimtarët, të cilët e adhuruan Allahun subhanahu wa taala gjatë këtij muaji duke ju bindur atij në urdhrin që ka dhënë në Kur'anin e Madhërueshëm, ku thot: Shahru Ramazan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Muaji i Ramazanit, në të cilin zbriti Kur'ani si udhëzues edhe sqarues i udhëzimit. Pastaj thot Allahu subhanahu wa taala: "Faman shahida minkum ash-shahra falyasum." Kush prej jush e dëshmon këtë muaj dhe është prezent në vendin e tij në këtë muaj, ta agjërojë atë. Ky është urdhri që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Edhe besimtarët e zbatuan këtë urdhër duke u bindur Allahut madhëruar dhe duke agjëruar këtë muaj. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadithin e saktë: kush agjeron Ramazanin duke llogaritur shpërblim tek Allahu, kush agjeron Ramazanin duke llogaritur shpërblim tek Allahu subhanahu wa taala, Allahu i fshin gjunafet e mëparshme. I fshin Allahu gjunafet e mëparshme. Gjithashtu ka thënë një hadith tjetër: kush ngrihet dhe falet natën në netët e Ramazanit, i fshin Allahu gjunafet e mëparshme. Edhe tashmë besimtarët i kanë kryer këto urdhëresa të Allahut subhanahu wa taala dhe ata presin shpërblimin prej Allahut mëdhëruar. Lut Allahun e mëdhëruar që të na dhurojë shpërblimin e tij që na ka premtuar. Lut Allahun e mëdhëruar që të na dhurojë sinqeritetin që ta kemi bërë këtë vepër për hir të tij subhanahu wa taala. Çdo punëtor e merr shpërblimin e tij në momentin kur ai mbaron punën e tij. Dhe o vëllezër dhe ju o motra, kjo është dita në të cilën ne presim prej Allahut bujarinë e tij. Pasi ai ka thënë agjërimi më takon vetëm mua dhe vetëm unë do ta shpërblej atë. Dhe nuk ka caktuar shpërblim për të, kjo tregon që shpërblimi i tij është pamas, i pakufishëm dhe Allahu është më bujari. Prandaj gëzohuni në këtë ditë se kjo është ditë e gëzueshme për ne, në të cilën ne mbarojmë të adhurim dhe në të cilën shpresojmë mëshirën e Allahut subhanahu wa taala, sepse ata të cilët i bindën në urdhrat e Allahut janë ata të cilët kanë të drejtë të shpresojnë në mëshirën e tij, mbasi e kanë kryer adhurimin që u ka dhënë Allahu i mëdhëruar. Prandaj lutim Allahu subhanahu wa taala ndaj për në gjithë punët e mira. Mirpo shejtani i mallkuar nuk e lë njeriu të qetë edhe në adhurimin e tij. Madje dëshiron t'ia shkatërrojë atë, e dëshiron t'ia vulosë atë me punë të këqija, që ai mos marrë mëshirën e Allahut, por të marrë zemrimin e tij. Edhe më qartë se sa fakti që ndodhi ditën e kaluar ose para 2 ditësh nuk ka për këtë që po u them. Kurthet e shejtanit janë të pafundme. Dhe një prej kurtheve të tij është që ti nxjis muslimanët dhe ti thys ata që ta çelin agjërimin përpara se të vijë dita e çeljes. Ose ta agjërojnë atë përpara se të vijë muaji i Ramazanit ose ta agjërojnë më vonesë.
Për këtë arsye profeti sallallahu alaihi wasallam na ka sqaruar në hadithe të sakta se kush është detyra jonë. Na e ka sqaruar në detyra në urdhra të sakta dhe në hadithe të sakta se kush është detyra jonë kundrejt agjërimit muajit Ramazanit dhe kur fillon dhe kur mbaron. Madje Allah subhanahu wa taala ka treguar në Kur'an dhe thotë yesalunaka anil ahilla, të pyesin ty për hënat, domthonë për hënat e reja që fillojnë. Kul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Thuaj ato janë kohë caktimi për njerëzit dhe për haxhin. Domethënë ka bërë Allahu hënën si mënyrë që njerëzit të njohin kohën e adhurimit tyre. Këtë ka bërë Allahu subhanahu wa taala për besimtarët dhe profeti sallallahu alaihi wasallam thotë në lidhje me agjërimin. Agjëroni kur ta shikoni hënën dhe çelni kur ta shikoni hënën. Ky është urdhër i cili i përket të gjithë besimtarëve që ata ta fillojnë agjërimin e Ramazanit kur të shikojnë hënën e re në perëndim. Ajo kur del herën e parë del e holl në perëndimin e diellit, mbas perëndimit të diellit më një herë. E thot profeti sallallahu alajhi wasallam, nëse nuk e shikoni, plotësoni muajin 30 ditë, qoftë në fillim, qoftë në fund. Në fillim të Ramazanit, para se të fillojë Ramazani, është muaji Shaban. Edhe besimtarët ditën e 29 të Shabanit shikojnë hënën darkë. Nëse nuk e dallojnë hënën, e plotësojnë edhe një ditë Shabanin, pastaj fillon Ramazani, sepse muaji hënor nuk është më shumë se 30 ditë. Kjo është fjala e profetit sallallahu alajhi wasallam. Dhe nëse e shikoni hënën, atë filloni agjërimin. Të njëjtën gjë ka thënë edhe për Ramazanin. Ka thënë agjëroni kur ta shikoni hënën, edhe çeleni kur ta shikoni atë. Ose një hadith tjetër thotë, mos agjëroni derisa të shikoni hënën. Domthonë mos e filloni agjërimin derisa të shikoni hënën, dhe mos e lini agjërimin derisa të shikoni hënën. Janë urdhra të qarta, të sakta që janë transmetuar tek Buhariu, te Muslimi dhe hadithe janë të shumta, të cilat e tregojnë në formë të qartë që mënyra e madhe të cilës ne e gjejmë kohën dhe fillimit dhe kohën e mbarimit të muajit Ramazanit është vetëm shikimi i hënës dhe plotësimi i muajit 30 ditë nëse nuk shikohet hëna. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam, i cili nuk flet nga vetë e tij, por me shpallje për Allahut, na thot në një hadith tjetër, një ndalesë të rëndësishme në lidhje me çështën e Ramazanit në veçantë. Thot ne jemi një ummet që nuk shkruajmë dhe nuk llogarisim. Prandaj muaji është kështu dhe e bëj me dorë dhe uli njërin gisht herën e tretë. Pastaj e bëj ose kështu edhe e bëj me dorë 3 herë, domethënë muaji është ose 29 ditë ose 30 ditë. Kanë thënë dietarët, kuptimi i hadithit që ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam që ne jemi një ummet që nuk shkruajmë dhe nuk llogarisim, do të thotë që ne nuk e gjejmë të vërtetën në fen tonë me anë të shkruajtjes dhe me anë të llogaritjes. E vërteta në Islam nuk ka nevojë për shkrime dhe as për llogari. Ajo gjihet pa to. Ndërsa umetet e mëparshme kishin nevojë të shkruajnë dhe të llogarisnin për të gjetur të vërtetën që u kishte zbritur Allahu. Kurse këtij umeti Allahu e ka bërë të thjeshtë të vërtetën dhe nuk ka nevojë të përdorë llogaritë për ta gjetur atë, por e ka lidhur Allahu i madhëruar fillimin e muajit me shikimin e syrin të cilën e posedojnë të gjithë dhe kanë mundësi ta përdorin të gjithë, që të jetë thjesht sfera për gjithë njerëzit, ndërsa llogaritët nuk kanë mundësi çdo kush. Madje shumica e muslimanëve nuk i njohin ato dhe as mënyrën se si llogariten. Jo vetëm kaq, por shumë herë ndodh që llogaritët thonë që nesër është Ramazan dhe në të vërtetë dhe që nuk është Ramazan. Ose llogaritët thonë që është e pamundur që nesër të jetë Ramazan dhe realiteti tregon me syrin e lirë që del hëna dhe duket dhe është Ramazan. Prandaj profeti sallallahu alajhi wasallam në këtë hadith, siç ka treguar Ibn Taymija atje, na ka ndaluar në formë të prerë. E thotë Ibn Taymija është haram që muslimanët të hecin në llogaritën e muajit Ramazanit, fillimin dhe fundin e tij me anë të llogaritjeve astronomike, por e kanë për detyrë që të hecin me anë të hënës. Gjithashtu, komisionit përhershëm i është drejtuar një pyetje në lidhje me këtë çështje dhe i është thënë ç'mendim keni për ata persona të cilët bazohen në llogaritjet astronomike në fillimin ose fundin e muajit Ramazanit. Dhe ndër të tjera kanë thënë që profeti sallallahu alaihi wasallam dhe 4 xulefat rashidin të drejtë, edhe 3 brezat e mirë nuk kanë hecur me anë të llogaritjeve astronomike në fillimin dhe fundin e muajit Ramazanit. Prandaj
mbështetja e muslimanëve në llogaritë astronomike për gjetjen e muajit Ramazan, fillimi dhe fundi i tij quhet konsiderohet bidat në Islam. Kjo është fatvaja e dietarëve dhe kjo është bazuar në argumente shumë të qarta, sepse kjo gjë nuk ka qenë e njohur në umetin islam që në brezat e parë, 3 brezat e parë nuk i njihnin llogaritë astronomike dhe nuk e gjinin muajin me anë të llogaritjeve. Madje profeti sallallahu alajhi wasallam ka ndaluar këtë hadith që thamë në formë të qartë, dhe ky është haram, gjithashtu konsiderohet dhe bidat që muslimanët ecin me llogaritë astronomike në gjetjen e muajit fillimit dhe fundit të tij. Për këtë arsye, detyra jonë e të gjithëve është në të ecim me hënës. Po qëse ne gabojmë në shikimin e hënës, atëherë ky gabim është i falur nga umetin islam, sepse Allahu subhanahu wa taala e ka falur atë në Kur'an, dhe profeti sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka thënë që është ngritur lapsi nga ata të cilët gabojnë. Domthon pa dashje, kur njeriu gabon pa dashje, kjo është, domthon, e pa llogaritur tek Allahu subhanahu wa taala. Kjo është detyra e të gjithë muslimanëve që të ecin në çështjen e muajit Ramazanit. Dhe gjithashtu, njëri prej dietarëve të mëdhenj, të cilët ju e njihni të gjithë, Sheh Ibn Bazi, është drejtuar një pyetje. Dhe i është thënë: si është rruga që muslimanët të bashkohen të gjithë në agjërim, që të jenë të gjithë së bashku dhe të agjërojnë së bashku? Dhe tha, rruga për të bashkuar muslimanët të gjithë në agjërimin e muajit Ramazanit është me 2 gjëra. Nëse ata i zbatojnë të 2 gjëra, ata kanë mundësi të agjërojnë të gjithë së bashku. Gjëja e parë është që ata të ecin me sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam në shikimin e hënës së fillimit të fund muajit. Sepse kjo është detyrë e gjithë muslimanëve, nëse ne pretendojmë se jemi musliman, atëherë profeti Allahu na ka urdhëruar që ne të ecim në rrugën e tij. Dhe kjo është rruga e tij. Nëse ne të gjithë ecim me shikimin e hënës, atëherë nuk ka për pasur kontradikta. Ndërsa nëse ne do ecim dikush me logjikën e tij, dikush me llogaritë, dikush me shikimin e hënës, normalisht do gabojmë. Edhe nëse ne do kemi kontradiktë të tilla, kush është detyra jon? A të kthehemi te kalendari apo të kthehemi te teknologjika e dikujt, qoftë ai shkencëtar apo astronom apo te kush? Apo është detyra jon të kthehemi te profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam? Normalisht kjo e fundit është detyra jon dhe kjo është ajo që i bashkon muslimanët. Ky është kushti i parë. Edhe kushti i dytë që vuri Sheh Ibn Bazi që muslimanët bashkohen është: kushti i parë thamë është hecë me shikimin e hënës, dhe kushti i dytë është që nëse shikohet hëna në çdo vend islam, ku ne kemi besim dhe besojmë që ata e shikojnë siç duhet me shiku hënën dhe nuk janë gënjeshtar në pretendimin e tyre, nëse shikohet hëna, thotë Sheh Ibn Bazi, në çdo vend islam, atëherë të gjithë muslimanët ecin me këtë shikim hënë, sepse ne gjithë jemi një umet i vetëm. Vëllezër, ne nuk kemi shqiptar përpara se të jemi musliman, por jemi musliman përpara se të jemi shqiptar. Dhe përpara se të përkasim këtij vendi, ne përkasim një umet i madhështor, i cili përbëhet nga shumë njerëz, nga miliona mbas edhe miliarda. Kështu që ne nuk mund të ndahemi nga gjithë umeti islam, kur të gjithë muslimanët nuk kanë parë hënë në globin toksor, të dalin në vete Shqipëria e disa vende të cilat nuk kanë lidhje me gjuhën arabe dhe as me botën islame, janë shumë larg botën islame dhe ta gjojmë në vete. Kjo lloj gjëje është ndarje nga umeti islam në të vërtetë dhe ndarje nga suneti i profetit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është ajo që na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala dhe kjo është ajo në të cilën na ka urdhëruar profeti sallallahu alaihi wasallam. Tha kushti i parë do të bazi është të ecim me sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe kushti i dytë është nëse duam bashkim, që ta gjërojmë me shikimin e hënës kudo që shikohet. Nëse shikohet hëna kudo që shikohen nga muslimanët, ta gjërojnë gjithë me këtë shikim, edhe kjo do mjaftonte për ta dhe atë do bashkoheshin. Por ndryshe nuk ka bashkim. Çdo kush që kërkon për ne bashkim tjetër përveç këtij, ai ka kërkuar për ne që të bashkohemi në humbje, në asgjë tjetër. Prandaj lutim Allahun e madhëruar që na forcojë tek e vërteta, edhe na bëj për atyre që ndjekin sunetin e tij, profetit sallallahu alaihi wasallam deri në vdekje. Allahu shpëton gjithë. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Është e rëndësishme për të sqaruar këtu vëllezër një hadith të cilin e përdorin shumë ata të cilët hapin probleme në këtë çështje. Dhe ky hadith është fjala e profetit sallallahu alajhi wasallam që thotë agjironi kur ta gjërojnë njerëzit dhe çelni kur ta çelin njerëzit. Çfarë kuptimi ka ky hadith? Allah na urdhëron ky hadith që ne ta agjirojmë me kalendar dhe me llogaritet astronomike, të cilat ai vetë profeti ose në hadithe na i ka ndaluar ato? A ka mundësi që dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam na ndalon një hadith dhe na thotë mos hesni me llogaritjet?
Edhe pasaj na thot përsëri ju ndiqni ata që ecën me llogaritjet. Kjo nuk ekziston në fenë islame vëllezër. Nuk mund të funksionojë se kjo do të thotë që hadithet përplasen me njëra tjetrën. Ky është kuptimi. Edhe ne nuk mendojmë këtë gjë, nuk është ky mendimi jon për dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Por ne mendojmë se të gjitha hadithet përputhen me njëra tjetrën, edhe kanë dalë nga një burim i vetëm, edhe të gjitha janë shpallje për Allahun subhanahu wa taala, nuk përplasen me njëra tjetrën. Por problemi është te logjika jonë e cila i kupton ato mbrapsh. Profeti sallallahu alaihi wasallam ku thot agjoni kur ta gjojnë njerëzit dhe çelin kur ta çelin njerëzit, nuk ka për qëllim që ne të kundërshtojmë urdhrin e tij në hadithin tjetër. Por ka për qëllim që muslimanët, nëse ata hecin me shikimin e hënës, edhe nëse gabojnë në shikimin e hënës, ama donë për të shikuar hënën, kërkuan dhe e bën gjithë mundësitë e tyre dhe gabuan, hec me ta, s'ka problem, sepse Allahu i Madhuar ka falur këtij umeti gabimin pa dashje. Prandaj hec me ta. Ndërsa nëse ata gabojnë me dashje, kjo nuk hyn në këtë çështje vëllezër, sepse gabimi me dashje quhet gjunaf dhe nuk ka mundësi që i dërguar me Allahu ta urdhërojë ne që ne të bëjmë gjunafe. Shikoni një rast kur profeti sallallahu alaihi wasallam dërgon një grup sahabësh në një ekspedit. Edhe u vendos një të parë atyre. Gjatë rrugës, i parë aty zemrohet për disa prej atyre që kishte poshtë në pushtetin e tij, dhe u thotë atyre mblidhin ca dru të bëjmë zjarr. Edhe mbasi mbledhin disa dru për të bërë zjarr, ndër zjarrin u thotë atyre: "A nuk ju ka urdhëruar ju e profeti sallallahu alaihi wasallam që të më bindeni mua?" I thonë ata: "Po, na ka urdhëruar." Atëherë futuni në zjarr, rrugë futuni në zjarr. Kështu. Kjo është metoda e atyre personave të cilët i marrin hadithin dhe i përplasen me njëra tjetrën. A nuk ju ka urdhëruar profeti sallallahu alaihi wasallam juve që të hesni me muslimanë në xhirim? Atëherë kundërshtoni urdhrin e profetit sallallahu alaihi wasallam në hadithin tjetër. Ky është përgjigja? A nuk ju ka urdhëruar ju dërguar Allah më bindi mua? Atëherë thot, hudhuni në zjarr. Atëherë i thot një prej sahabëve, neve për këtij zjarri duam të shpëtojmë. Prandaj dhe dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam na ka urdhëruar që ne të largohemi nga zjarri, bëjmë punë që largohemi të shpëtojmë prej këtij zjarri dhe ne për këtë kemi ardhur te ky profet që ne të shpëtojmë prej këtij zjarri. Ndërsa ti na urdhon të hidhemi në zjarr, jo nuk hidhemi. Edhe janë kontradiktë me idën tjetër, ç'të bëjmë? Atë shkojnë te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe u thotë dërguar Allahut, po të hynin në të nuk do dilnin më prej tij. Po të hynin të në zjarr nuk do dilnin më prej tij, sepse bindja është në punët e mira, në ato që ka urdhëruar Allahu, jo në kundërshtimin e urdhrit të Allahut. Edhe logjika e mbrapsht është ajo që i thot njeriu që dërguar Allahu të urdhëron në këtë hadith për atë gjë të cilën ta ka ndaluar në hadithin tjetër. Zot na ruaj prej kësaj gjëje. Dhe kjo logjikë është njësoj si logjika e dikujt që thotë: "A na ka urdhëruar neve Allahu kur që të bindemi prindërve?" I thotë: "Ti po të ka urdhëruar." E po atë mua prindin më urdhën që mos falem. E po atë po lë namazin sepse më urdhën prindin që mos falem. Shumë bukur atë. Ta marrin librin e Allahut, ta përplasen me njëri tjetrin, edhe pastaj nxjerrim si rezultat që muslimanët dje, ata të cilët çelen kanë çelur një ditë agjërimi, të cilën nuk e zvendçon asgjë përveç tobës tek Allahu subhanahu wa taala. Hadithet të cilët tregojnë që shlyhet me 2 muaj me 2 muaj agjërimi me radhë, to janë për ato që bën marrëdhënie me gruan e tij. Kurse ai që ha me dashje në Ramazan nuk shlyhet çeli e tij agjërimi asgjë. Nuk shlyhet me asgjë. Edhe më e keqja është të bien vëllezërit tanë të cilën ne i duam dhe i respektojmë në këtë gabim të rënd. Deri vjet në vëllezër kemi qenë ne të gjithë që nuk hesni me kalendar. Kurse si vjet ndryshoi, nuk di çfarë ndodhi që ndryshoi gjithë kjo gjë. Çfarë gjeti këta njerëz që ndryshon këto forme? Lusallahu në madhruat na ruaj në të vërtetë deri vdekje. Dje ishte e sigurt sepse nuk është parë në asnjë vend të botës islam hëna. Ishte sigurt që ishte Ramazan. Kush ishte arsyeja që disa njerëz të çelin Ramazanin? Pse tha Komiteti Qendror? Përse urdhërojnë ata njerëz të cilët nuk i duan mirën Islamin, ne do lëm Islamin? I pëlqeu, ja dha truri një ignoranti që të vendosi kalendar sipas kokës së tij, dhe ne kemi për detyrë të bindemi, ne ka urdhëruar Allah të bindemi me atë të lëmë Ramazanin? Në cilën fe mund të ekzistojë kjo? Në cilën fe mund të ekzistojë kjo? Kjo mund të ekzistojë vëllezër vetëm në fenë e kadianive. Që Allah na urdhëroi të bindemi një person i cili është fasik, njëri i prishur, i cili mashtron muslimanët dhe megjithatë domosdoshmë ne duhet të bindemi me tij.
Kjo s'ekziston në fenë islame vëllezër. Ne na ka urdhëruar Allahu të bindemi atyre të parëve të cilët janë të mirë, ose nëse nuk janë mirë na urdhëroni gjëra të mira, por ndryshe nuk ka bindje në tyre. Sepse bindja me verbëri nuk ekziston për njerëzit. Bindja me verbëri nuk ekziston. Bindja e plotë është vetëm ndaj Allahut dhe dërguarit i tij sallallahu alaihi wasallam. Kjo ishte domosdoshme vëllezër për t'u treguar këtë hutbë, edhe pse e di domosdoshmë që ne jemi ditë gëzimi dhe është e drejtë jon të gëzohemi, por ishte e nevojshme ky sqarim sepse ky gabim është përsëritur shumë herë, edhe shumë herë janë gatruar njerëzit. Dhe shumë muslimanë kanë marrë telefon dhe kanë pyetur çfarë të bëj thotë. Sepse sot unë e di që është Bajram edhe e çela. Çfarë të bëj thoshin? Duke marrë për bazë disa dyshime ose fetva të gabuar lidhur me këtë çështje. Lutë Allahun e madhëruar që t'u pranoj punë të mira, lutë Allahun e madhëruar të na nxjerrë për këtë muaj me gjunafe të falura. Lutë Allahun e madhëruar të na bëjë për atyre që adhurojnë Allahun në çdo muaj të vitit dhe jo vetëm në Ramazan. Lutë Allahun e madhëruar të na bëjë për besimtarët vërtetë dhe të na marrë shpirtin me besim. Gëzoni o vëllezër, kjo është dita ju e gëzimit. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu wa khayrun mimma yajma'un. Thuaj me mirësinë e Allahut dhe me mëshirën e Tij të gëzohen. Ajo është më e mirë se çdo gjë që ata grumbullojnë. Gëzuar të gjithëve, Allahu pranon punë të mira dhe nga mot. Allahu shpëton mirë.